أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشور دندرو ورغزة تبانش من الجامعي واجدهم ممسيمة دفروسي چه مارم غليب رياض الصالحين تإمام نبيوت رحمه الله تعالى تلين كتليبر كفرم ليذر آياتين غا قرآن في سنك ذا حديثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم متسلة يندرشون بسيمتار تروغن رت الله سبحانه وتعالى. في ذوام në mësimin e kaluar me hadithin 414 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nebiu rahimullahu ta'ala thot: "Wan Abi Hurajra radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala qala Allahu azza wa jall ana inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni wallahu lallahu afrahu bitawbati 'abdihi min ahadikum yajidu dalatahu bil fala ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا ومن تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهربل. متفق عليه. نعرف أبو هريرة رضي الله عنه سبينا ميري صلى الله عليه وسلم كاثون الله ذو الجلال ثوت أن يام تك من دي ميرو بتيم برموة وأن يام متى جوال شعي موان برمنت Pasha Allahun, Allahu ma shumë i gëzohet pendimit robit vet, se dikush që e gjen devën e ti me gjerat mbi te në shkretir. Kush më afrohet një plëmb, i afrohet ati një lër. Kush më afrohet një lër, i afrohet ati një pash. Kush vjen te unë duke ec, shkoj drejt ti duke nxitu. Muttafaqun alayh, transmeton Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Në mësimin e kaluar i përmendëm disa mesele që kanë të bëjnë me këtë hadith, dhe filluam të flasim për meselen e parë, mendimi mirë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është mesele që e tham në mësimin e kaluar ndër lidhet me punën e mendimit mirë për Allahun dhul xhelal. Edhe njeriu aq sa më tepër e njeh Allahun, aq më tepër e don. Aq sa më shumë e njeh Allahun, aq më tepër për të mendim të mirë ka, për të mirë mendon. Dhe pra shkak çështja e parë që duhet secili besimtar me dit njëtën e vet është njohja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe çdo herë që njeriu ka me njoft mirë Allahun, a njeri ka me umshtet në Allahun, ka me shpresu Allahun dhe ka me mendu mirë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe ky mendim i mirë ka me qenë energjia pozitive e cila e qonë këtë besimtarin me esë në këtë jetë, me hapa stabile, i vendosun dhe duke i shtu vepat e mira, deri sa kur të vjen momenti me dalë për kësaj bote, duke i fitu kënaqësin Allahot dhe duke që i kënaqur me Allahun, subhanahu wa ta'ala. Andaj, ulemat, nga jo që e përmendëm na maharët, qka të më thonë me mendu mirë për Allahun, ose qka të më thonë pjesë hadithit, unë jam tek mendimi robit tim për mua, thënë ulemat, kjo pjesë hadithit i ka tre kuptime. E para, do të unë e di se çdo punë që e bëj, Allahu e pranon. Nëse bëj istighfar, Allahu më falë. Nëse bëj dua, Allahu më përgjigjet. Do të nëse e bëj një vepër, Allahu e pranon. Do çka do që bëj unë, e di se Allahu është i përgatitur paraprakisht me më falë, me më përgjigj lutjen, me më pranu punën. Dhe kështu që unë e di në start që puna ime nuk shkon kot. Për shembull tash kur nisesh ti më ardh në xhami, me fal namazin e sabahut. Kur nisesh, edhe kjo është interesant, kur nisesh, a shkon mendja ty që unë allaj po shkoj në xhami sa më herët, kur këtë flenë, po shkoj unë e mu falë. Ama ku me ditë, ama pranon Allahu aja. Ku me ditë, dështë të veç lodhë në kodë. Besimtari nuk i shkon mendja kështu ka e prapa. Për kundra zi,
kur ti qohësh, veç që qohësh e saba, ti gëzohësh, e para. Po kur merë abdes, edhe falë namazin, ti gëzohësh për zyti. Po me dalë në gjami, ti gëzohësh për streti. Po tash me pas gjami aty edhe, do thotë, miqe, dashamir, që indronë dy tre fjalë me ta, gëzohësh për skatërti. Po nëse ka dhe dhikën me bon, gëzohësh për spensti. Po nëse ka dhe desa, ti gëzohësh për zgjashti. Po, do thotë, çdo moment të një vepre të mirë që e bën nasaba, ti si besimtar nuk shkon menja se a thuma për në Allah, jo. Për kundrazi, në çdo moment ti aq shumë të gëzon sa që ti nuk shkon menja me menu keq. Bile e kupton si dhurat për Allahut këtë xhimin ta. Kjo është mendimi i mirë për Allah. Edhe kjo ndodh me neve. Shumë herë ndodh pa e tue. Sikurse përmendet tash rastin e sabahut. Ama unë nuk di spaku për vete, për flasë, për edhe për shumë njerëz që i njof, nuk di që dikush niset me shku në xhami, mu falë, dhe thonë, valaj po falë, apo ku me ditë ve kjo punë si është. Pse? Se ti e bën punën dhe e din se Allahu atë punë të mirë që ti e ki bo, ka me ta pagujtë, ka me ta shpërbly. Edhe atë dua që ti e bën, andaj thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duaja, ud'ullaha wa antum muqinun bil ijabe. Lutna Allahun duke qenë të bindur në përgjigjen e Allahut subhanahu wa taala. Çka është raporti jon me Allahun? Adhuroj Allahun me bindje, edhe pastaj lëni Allahut punë. Mos i ki gale, nuk ki me hum. Bile kanë herë dhjeri për shemë kur s'din me lut, mu lut. Kur s'din çka me kërku për Allahut. Çka me thonë, o Allah, jepëm çka me ndonë ti që është ma e mirë për mua. Edhe mos i ki gale se s'ki me hum. Se sigurisht atë që ka me të dhënë Allahu ka me qenë më mirë për ty. Se shpesh e ti mund është me kërku gjëna që ti duhen dhe shta, ama të janë shërë për ty. Edhe ti thupë se smje për Allahu, edhe ankohësh për Zotit, të njerëzit, të kush të njerëzit, valla, që e për smje për Allahu. Smje për Allahu. Asë nërë është me këtu se kjo që sta e për Allahu, ka një hikmet, ka një urësi. Për shembull shumica prej neve, e me valla, që s'po me për Allahu pasunit se me paspas miliona, isha kënaq. Po Allahu e din se pse nuk t'jep ti miliona. Se e din se kur t'jep miliona ti azdisesh, ti prishesh, rritet men, bo është budal kejt. E t'jep asa duhen. Ama edhe këtu, pastaj nga jetë e kuptim, se pasuria nuk t'jep lumëturi. Se pasuria mundet me qenë shkak që edhe ata shok, ata miq, ata dashamir që i ke pas me i humbë. Në dimi, përshme, mësaj në konë dvarfër, në konë shok. Njoni për neve u bo zengin, në harrojmë më neve, sërim me dvarfër nëjë. Se në harrim qajtore, përshme, përshme, ka një qaj, ka vëtë dinar. A i sërim qajtore, se në shmim është për te. Se të me shkun kafe, të më dhoja me argjit, se i konë të më dhojnë ka 100-200 euro, 500 euro në natër me vo. Me qaja së ngjit. Andaj, për atë qak, kur s'di qka me thonë, thuj, o Allah, jepëm ti qka e di se është ma mirë për mua. Edhe i rrë rahat, se atë që ka me të adhonë Rabbul Alemini, ka me qenë ma e mirë për ty. Andaj, kjo është kuptimi i parë, për mësë mu zhenu të epër, i kësaj pjesët atit. Kuptimi i dytë e në ulemat, është që nëse ke qenë besimtar që je mundu e je përpjek, momenti ku të vjenë, kur e ndjenë se të ka ardhë fundi, je në shtratin e vdekjes, atër të kesh me ndinë mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe vëllon që je duke shku në ahiret, të rahmeti Rabbul Aleminit. Në këtë dynja e ki pa vetë, se sa të ka ndimu Allahu, se sa të ka letësu Allahu, se sa të ka dhonë Allahu edhe atë kërë se ki meritu. Po tash, mas kësaj, a me ndonë që ka me qenë Allahu kopratës me tyja, Zotin në rujtë. A me ndonë që Allahu ka me qenë i padrejt me tyja, Zotin në rujtë. Nëse ajta është dynja, të ka dhonë shumë gjana që i ke kërku, dhe shumë ma shumë se sa ki kërku ti. Patje, që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi mi'at rahma. Allah i ka 100 hisët rahmetit. Një hisët rahmetit e kalon në dynja, dhe me te bojnë rahmet njerëzit edhe kafsht. Dhe 99 hisët rahmetit i ka rezervu për në ahiret. Ti pra më ndo, na për shemull si prind, që fa rahmeti kemi ndaj fëmijëve tonë.
Na si fmi, qëfar kemi dashurie për printet tonë, që është pjesë e rahmetit. Na si gjemat, sa kemi dashurie për njëri tjetër, nuk knaqemi kërë shohim këta. Për shemë një masë, kërë për gdhelti edhe ledhaton, të regon me shirë për te, ose i ofron qumësht, ose i ofron ushqim. Këtë është kjo pjesë e asaj rahmetit që Allah e kalon në dynjon. Edhe knaqemi me atë rahmet që na e kultivojmë zemra tona dhe e shpalosim para miqve dhe dashamirve tonë. Para me ndonë, 99 të Allahu i ka rezervu për në ahiret. Dhe thotë ti, kur shkësh atje, kujtë shku, e të shku të Allahu që rahmeti ti është aq i madh se që, dhe thotë, nuk vërejen gabimet, mangësit, lëshimet tuja. Andaj, në këtë moment, kur vjen melekul moti me të ma shpirtin, para me ndoni, subhanallah, është moment shumë identifikues, që thënë ta, që në momenti kur të vend melekul moti me të ma shpirtin, e ti të kesh kësi mendi për Allahun, po edhe një qëfar dholatë të vend pjallot, nuk mund të apërshkush. Në momenti kur ajta me shpirtin, amanetin e vetë, ti ke kësi mendi më të mirë për te. Normalisht që kjo e gëzën Allahun dhul gjelal edhe bëhët se vep këgëzimi Allahut me të trajtu ty, me trajtim të veçantë. Trajtim të cilin trajtim nuk mund të kesh prej asë kujtë, kur njëherë njëtën tonë, veç për Rabbul Aleminit. Kjo është mendimi mirë për Allahun. Kështu është, si të mendojsh ti për mua, unë ashtu jam për ty jam. Dhe normalisht që në këtë moment, dominon të kjo besimtar shpresa, e jo figa për ti, falja, edhe jo figa nga dëshkimi i ti. Sepse, dhe të kështu e ka mendu besimtari Allahun dhe kështu Allahu është sjellë me te. Andaj, këtë e sharon hadithi i Vathil ibn al-Esqait nga Abu Esfet el-Gjerënthiu i cili ishte i smur. Dhe smundjen e ti, edhe ki Vathili e vizitoj i dha selam dhe ullë. Dhe ja mori dorën e djathë, ja fërkoj do më thonë balin dhe ftyrën e ti, sepse kjo dorë e kishte, ja kishte dhonë besën për nga meri sër Allahu a.s. në beslidhjen që kishte pas. Dhe i tha, Vathilja i tha Ebu Esved el Gjerënthijut, tha një pyetje kam për ty, i tha kjo qka është ajo, tha si mendon për Zotin tanë. Tha Ebu Esvedi, duke të rëgu në kokën e ti, dhe thot jam duke mendu mirë për Allahun subhanu wa ta'ala. I tha Vathilja, ebshir, myshle për ty, kam dëgju për nga merin se Allahu alisim duke thonë, kalë Allahu azze wa gjelë se Allahu ka thonë, ana inda dhanni abdi bi, unë jam të këmendimi robit tim për mua, feljedhën bje ma asha, e si të dënë, letë të mendojnë për mua. Andaj, si të mendojsh mirë, mirë keme gjithë. Zotin në rujtë nëse mendon keq për Allahun dhul gjelal, keq këmë gjithë. E tash besimtari i cili sa do pak mundohet nuk Zotit, kur në kishkon të mendja me mendu keq për Allahun. Edhe pse indirekt ka nere shpjen, për shemull, njerë global, sprova që i ka umeti islam, ka nere, neve muslimanve të dopë në shkon të mendja, a thu val imi hak, a thu val, Allah në ka praktis. A thua, pëse ndodhin këtë sprova të ronda sot për sot tek muslimant? Edhe ka nëret kap ajo energjia negative, dëshprimi, zhgënjesh, e hum shpresë, mendon që kot ka në konkete ajo që thënë hoxalarët për shemën dhe ulemat, se islami ka një të ardhme të ndryshme, dhe se islami ka me depërtu gjithë dëshpi, dhe se islami ka me qenë zgjidhje problemeve, dikush të të si ka mundësi këtë këmë e kone vërtet, me këtë halë, të keqë, shumë të keqë që e kanë muslimanët. Edhe kjo është një formë e mendimi të keqë për Allahun dhe gjelal. Zotë i narujti. Se po është e vërtet që umetë islam sot është në gjendje të vështirë. Edhe kush e shikon, holë e holë, ndoshtë edhe humë shpresën se ka mundësi me pas një ditë të gëzume për muslimanët. Ama, kush i shef, kush e lezon Kur'anin, dhe i lezon hadithit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i kupton ligjet e Zotit në gjithësi dhe mënyrat se si
Allahu e sprovon umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe e përgatit dal nga dal që ai për të ngrit dhe për qenë modeli që duhet ndiqet dhe shembulli që duhet merret dhe e mira që duhet përcjellet dhe të pasohet. Atëherë dal nga dal ai stabilizohet edhe kupton se kjo që është duke ndodhur është kalimtare, është përgatitëse për atë që vjen dhe vjen. Andaj, edhe këtu është shumë me rëndësi të jemi të vëmendshëm. Po, gjendja është e vështirë, muslimanët përçarë, muslimanët vrasin njëri tjetrin, kitë është e vërtetë. Muslimanët kanë ignorancë, muslimanët nuk dominojnë, muslimanët nuk janë shembull, muslimanët nuk provojnë, kitë është e vërtetë. Muslimanët nuk ofrojnë alternativë dhe zgjidhje, kitë është e vërtetë. Muslimanët. Ama Islami jo. Edhe pse muslimanët janë këtë gjendje për shkak se janë larguar nga Islami, dhe aq sa ata janë larg Islamit, aq realisht edhe këtë gjendje kanë të keqe. Që dhe më thonë është thirrje për ata dhe për neve që na edhe njëherë mi u rikthy Islamit edhe pastaj me u munduar që ta jetojmë Islamin sinqerisht edhe realisht për të po pastaj rahmetin e Rabbul Aleminit. Andaj imam Ibn Hibani rahimullahu ta'ala, njëri prej dietarëve të hadithit, këtë hadith e ka sjellë në kapitullin me emër Dhikru al-bayani bi anna man ahsana dhanna bil ma'bud kana lahu inda dhannihi. Përmendja e sqarimit se ai që ka mendim të mirë për adhuruar për të adhuruarin e tij, atë Allahu do ta ketë tek mendimi i tij. Wa man asaa bihi dhann kana lahu kadhalika. Kanë lehu inda dhalike, dhe kush ka mendim të keq për Zotin, atë ka me gjetë të Zotin. Në më të qështë, së farë emri ka dhe në kapitullit, dhe të kush ka mendim të mirë për Allahun, atë ka me e gjetë të Allahun. Mendimin e mirë. Dhe kush ka mendim të keq për Allahun, atë ka me gjetë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kuptimi i tret, i kësaj pjesët hadithit, është, do të shpresa në faljen nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo nuk është e veçantë vetëm për momentin e vdekjes, por në të gjithë jetën e tij. Shpresa duhet me dominue. Shpresimi nga të mirat e Zotit, në faljen e tij, në sjelljen e Allahut Dhul Xhelal me njeriun, pasi që Allahu është bujar, është fisnik, është falës, është amnestues, edhe çdo moment ai duhet me i prit prej Allahut këtë gjë. Mirë, po tash pa ashtu dilema. A duhesh me ditë kokën shpinës ti, mos më bëku lisent edhe me shpesu? Jo. Do të shpresa kur vjen pyetja, masi që e bëjmë na punën, masi e japim na mundin, edhe për mangësitë tona eventuale, për dobësitë tona dhe për paaftësinë për të adhuruar Allahun ashtu siç meriton madhnia e tij, na shpresojmë rahmetin dhe faljen prej tij. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është prania e Allahut me besimtarin që e përmend Allah. Shikoni tash për shembull këtë rregull që na e kemi ngjall ose e bëjmë. Që nuk është rregull që na e kemi bërë për sipari herë, e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhamin e tij dhe besimtarët e parë, që kur kanë falë sabahun, kanë dhe gjami dhe kanë bodhikër. Para mendoti këtë moment, që na kanë herë e bëjmë dështa edhe bile, si kurse va kam të rejkë vërejtën e shpeshara, e mashton shejtoni dikajnë për neve edhe në gjami edhe në këtë kohë që na e kemi vequ, mas namazit sabaut me bodhikër, dhe mos mu angazhu me gjera tjera, i shef si punon shejtoni mrena gjamis. Edhe ti mese me në bodhikërin e sabaut, ti e shtetonë, i shtëton rjetet sociale. Ti mese me bodhikën e sabahut, shkun në grupe dhe viberit. Ti mese me bodhikën e sabahut, meresh me regullimin e kombet të kamerës. Mese me bodhikën e sabahut, bën muabet me tjetrin. Këtë janë të muabete që këtu i shofim. Edhe është interesant kjo punë. Gjithve në ndodhë. Ama është për ta mendu. Na jemi të tentu praktikisht me botë tërbijeve të vetën edhe juve që kjo vakt është vakti i dhikrit. Kështu këtë kohë ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Kështu kanë kalu ulemat, brez pas brezi. Dhe elhamdullahu Allahut na është mundësu edhe neve që me e zbatu këtë sunet.
që mas namazit sabahut me bo dhikrin, se zotën, mas me qenë edhe ky organizim do shta në shkondita pa e bo dhikrin e sabahut ose pa bo dhikr heq. Tash edhe në këtë moment, ti me humbe betejen, kur këti ki me veti, edhe ti me kalukon të shpjetuarit e sociale, ose ma betit e grupit, ose të bu ma bet me tjetin për atë që ki, ose të morë me punë teknike, për me është humbje e madhe. Është humbje e madhe. Andaj, si kur se kam thonë, për e them edhe një herë, letë me të mësim edhe për ju, edhe për ata që kanë me ndëgju, që kohën që e ki për me bodhikër, mos lejo me ta vjedhë as kush. As plastika, as telefoni, as interneti, as rrjetet sociale. E dini pse? Se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu ka thonë, unë jam me robin tim çdo herë ai që më përmend mua. I nim na shok, djem, dashamir, Allah se kam galën e pse, se filonin e kam shok. Kush është filoni? Pa! Filoni kush është? Kush është filoni? A e di me çka i të foli? Kush është? A është njeri si unë dhe si ti? Po që nga pagabon t'i njoftu. Punë e madhe, mafiash, punë e madhe. As gjabe sështë, vallaj, pasha Allah, pasha Rabbul Aleminin. Është e turpshme. Me kujtu ti që je i fort për shkak se ki shok filonin dhe alonin. Kush janë bë ata? Kush janë ata? Ata muj me ta marë shpirtin, s'muj me ta marë shpirtin. Ata muj me ta dalë riskën, s'muj me ta dalë riskën. Ata muj me dhonë, kur ta dalë Allahu, s'muj me dhonë. Kush janë ata? Mos rritët menja, be. Kush i jeti? I jenë pushtet Rabbul Aleminit, as kush. As kush si je. Ta shti si njeri, kër e ki di kanë shok, di kanë kësaj kategorie, qofta i pushtetëshëm, qofta i pasun, qofta i fuqishëm, ti më një një është pak si me kra dhe një, se ngrinë gjoksin edhe, hecë pak ma, me ndje malësi. E me kra ti, forcohesh me një njëri si ti. Me njëri si ti. A që ka thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka thonë, unë jam me robin tim kur ai mund përmend. Që kjo është për të krenuar. A kupton? Unë edhe ti, duhet jo me kuptu, me shkujt, me gdhend, mendjen edhe në zemrën tonë, me gdhend. Kur ti na me Rabbul Aleminin, na jemi dikushin. Vetëm, kur ti me Rabbul Aleminin, jemi dikushin. Filoni fisteki, pasha Allahum, kur gjose? Pasha Allah. Kjo është mund akide, unë për e thamë për ta kuptu edhe ti edhe ajë, të gjithë, pa Allahun kur gjosë jemi. Kur gjosë jemi. Ama tutën madhe, punë e madhe. Ama shkupit përmend, punë e madhe. Ama kur gjosë është. Ama me konë ti me Allahun. A shumë e madhe. A ne ka thënë ulemat e serimit, kun me Allah, wala tu bali. Jema Allah, edhe për kur gjo mësë ki kajtë, hiq. Kjo duhet me shiju në zemër. Edhe kjo ty të bënë pas të ti trim, pas të ty të bënë fuqeshëm, ty të bënë me ndikim, ty të bënë me karizm, ty të bënë me autorit, ty të bosh, pushteti së shku një sen, pasuria së shku një sen. Ibn Tejmija, Rahimullahu Teala, Imam Mahmedi, Ebu Hanifja, ata s'kan po asë pushtet, asë pasuri. Ama ata kanë betë në zemrat e besimtarve deri më sot, edhe kanë me mejtë deri në ditë kiametit. E dini pse? Sepse ata e kishin mbushur zemrën me këtë bindje, se ata duhet me qenë me Allah. Edhe, aqë sa e kanë madhnu Allahun, aqë i madhnem në sot, 12 shekuj, 10 shekuj, 7 shekuj, edhe sa ka me vazhdu një njëja, na kina mi madhnu dhe kina mi respektu ata. Para me ndo, në bota sot, bota, 2018-1440, hala i frigohen i bëntej mirësej, para me ndo, 700 vjetë mas i ka vdekë. Kush e bo një atë kaqë të madhë?
kaq me ndikim. Alo, me qenë objekt studimi, në objekt studimi, edhe që ka thënë, kështu e përdor një fjallë, thënë Ibn Timia i vendosi minat, e Abdul Wahabi i përhapi ato. Edhe sot, veshmo umeti islam, është i gjallë këtë nivel që është. 700 vjetë ka vdekaj, kush e ngritja që i moment kur ai tentuan të burgosin, të vrasin, ta, thëjke, qka bojnë armisht me mua? Gjenetin e kam gjokësin tim, ata se në më marin. E nëse më burgosin, kjo është vetmim me Allahun, nëse më përzon, kjo është uthtim për Allahun, nëse më vrasin, kjo është shahid lëk të Allahun. Se ka atë problema i, qka ka me ndodh me te, se ja ka kushtu jetën, ja ka dhuru jetën, e ka sakrifiku jetën për Rabbul Aleminin, s'ka problem për te. Andaj, ta kuptemi në këtë fakt që ti kur e përmendë Allahun sabah, Allahun e ki me vete. Allahun e ki me vete. Ndije këtë, përjetoje, shijoje, edhe haroj njerëzit. Haroj njerëzit. Mosu mështet një njerëzit. Ma i miri, ma i madhi, ma i forti, mosu mështet në kërkan. Hish, vesh e Rabbul Aleminin. Kjo është akide. Kjo është iman. Kjo është besimi që na duhet me e pas. Këtë tjetra, s'ka pesh, s'ka vler. Kun me Allah, wala tu bali. Je me Allah dhe mos i kale për asnjë sent. Tregon ulemat, në historinë islame, se një besimtar, duke ec, i del një hajnë. Cup, rebel, vjedhës rrugëve për para që kanë qenë, kusar, në për dete, cu bahar, në për male, edhe sot të egzistojnë, edhe ka dalë për para, ka thonë pasurin, ka thonë mere, ka thonë du me të mytë, ka thonë, tamam, unë jam i pa aftë me rezistu, vesh ka thonë t'i falë dyre qate në mësë. Edhe bën dua, o Allah, shpëton për këti halli, për këse gjendje. Thojnë në transmitimin e këtë regjimit, thot moment, Allah e pa e përfundu namazin, erdhë një kalorës dhe gjujti me shtiz dhe e mbyti këtë hajnë. Edhe shpëton njeri, edhe pasurija ti edhe njeri. Thojnë si, ndodhe kjo. Thot, kur bora namaz, luta Allahu të gjelën, o zëtë, që këtë na ina në pushtetin tanë, këtë jemi në shtrumë madhënjës tonë, këtë që ka ndodhë me caktimin dhe mendimin tanë, shpëton për kësa i gjendje këtë jamur. Nuk lipi në telefon të kanë, asë në këshirin njërë zako, në momentin më të ronë të jetës i, kur ishte pyte jetë ose vdekja, a i boni sesh dhe Allah dhe i lutë Rabbul Aleminit. Andaj edhe unë edhe ti. Ta njofim Allahum bëllëk, që këtë kemi vëshësit në njefë Allahu në atë gjendje. Po edhe nëse se kemi njofë Allahu në bëllëk, nëse na i dretojmë ati në vëshësi, Allahu ka më në përgjishë. Amma një gjibu lë mutërra i dha dhea, a ka kush i përgjigjet nevojtarit, kër është ngush, kër është zërë, e i lutët Allahu të veç Allahu, s'ka kush. Ande kjo është porosia që jepë nga meri sallallahu alaihi wasallam, ku thotë se unë jam me robin tim përdej sa i mund përmendë. Thënë ulemat e hadithit, përmendim në një haqeri, rahimullahu ta'ala, thënë ku momenti kur ajmë përmendë mua, unë jam me te. Unë eruj ajte, kujdesem për te, dhe ku do që shkon robi, unë dhe thot e shoqoj ata. Dhe në hadithin tjetër, me tjetër kuptim thot, dhe çdo herë që ai i lëviz buzë duke më përmendë mua, thot unë, jam shoqëruesi i tij, përkrahas i tij, ndihmës i tij. Është shoqërim i mëshirës. Siç e përmend Allahu kur thotë wa ana ma'akum ayna ma kuntum wa huwa ma'akum ayna ma kuntum, ai është me ju kudo që jeni ju. Është shoqërim i dijes, i kujdesit, i mëshirës e kështu me radhë. Do të Imam Nevi rahimullahu taala, Allahu është me te me mëshirën e tij, me suksesin që e me udhëzimin e tij, me kujdesin për te.
Thot Imam Kurtubi rahimullahu ta'ala, kur flet për këtë shoqërim të Allahut, që është shumë domethënë se dhe na mori pak shumë ma shumë kosa që u desh të ndalim në te, por besoj që porosia dhe mesajin, nëse merët e kemi kuptu dhe dhëtë parësën e fitimit nga dhurimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot se i përket pse Allahu e shoqëron atë që e përmend Allahun, thot sepse në origjin përmendja Allahut dhikri do thot çka zgjim i zemrës. Zemra është nga fletë, është në gjumë. Dhe në momentin që ti thu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wala hawla wala quwata illa billah, astaghfirullah. Kur ti thu dhikr, zgjohet zemra. Edhe në më dhonë, ky zgjim i zemrës është çka kujtim i dhuntive që ti ka dhënë Allahu. Si që përmendet Allahu në Kur'an, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kujtoni, përmendni, dijeni, kuptoni mirësitë që ju kam dhënë unë. Andaj kujtimi zakonisht do të përmendja është kuptim i do të zgjimit pas haresës ose pas gjumit, kujtimit pas haresës. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush kënd e zë gjumin nga namazi ose haron, le ta fal kur ti kujtohet, kur ti vjen në mend. Domthon, shikoni çfarë sqarimi të bukur jep Imam Kurtubi rahimullahu taala. Thot domthon, fjalën e gjuhës me të cilën e përmendim Allahun e quajmë dhikr. Pse? Sepse ky dhikr tregon se është zgju zemra jonë, edhe zemra jonë e kujton Allahun subhanahu wa taala. Dhe zakonisht dhikri i plot është ai dhikr i cili fillon në zemër dhe thuhet me gjuhë. Ama dhikri që thuhet mirë mekanike vetëm me gjuhë, pa qenë e zgju me zemra, është i mangët. Andaj fillon dhikri me zemër, e kujton Allahun dhe madhnimin dhe nevojën për madhnimin e tij dhe fillon dhe madhnon atë. Dhe andaj ajo është thash me zemër dhe është me gjuhë, inneni ma'akuma esma wa era, ashtu si thotë Allah, unë jam me ju, e ndëgjoj atë që e thoni dhe e shof atë që e bëni. Ose ajo që thotë Allahu Dhul Gjelal, ajo është me ju ku dhe qeni ju. Në më dhonë, ju din juve, ju njef juve, i shef punë të juve. Edhe këtë kjo gjendje e kujtimit plot të Allahu Dhul Gjelal është ajo që e sjell kujdesin dhe fitoren tek besimtari, sikur se kur tha Allahu, unë jam me ju, ndëgjoj atë që thoni dhe shof atë që bëni, dhe thot, umbroj prej kurtheve, se shof atë që ju bot edhe juve, edhe jam me juve në kuptimin që ndëgjoj edhe lutjet e juve, kur ju kërkoni ndihmë për Allahu Dhul Gjelal. Andaj, kur e kuptojmë këtë fakt, atë dhe lezojmë hadithin, wa ana ma'ahu idha dhakarni, jam me te kur ai më përmend mua, dhe thot, kur njeriu e përmend Allahun Dhul Gjelal duke e nxjerr nga vetja e tij, nga zemra dhe mendja e tij çdo gjë përveç Allahun, duke e larguar gafletin, shkujdesin, harresën e Allahut Dhul Gjelal, atëherë vjen ai sikur sa është tu e pa Allahun, madhnin e tij, dhe për atë ai e kujton dhe përmend Allahun subhanahu wa taala. Edhe kjo e ka kuptimin e përmendjes së Allahut sikur se ta shohësh ti Allahun, që themi na në devegjën e ihsanit, e në ta abud Allah ke enë në ketëra, ta adhuresh Allahun si kur se ti e duke e pa ata, të këtëra që ta përmendesh Allahun si kur se e duke e pa ata. E nëse nuk arin këtë devegjën maksimale, atë çdo devegjë ma pak se kjo që mrin është sukses i madh, dhe sepse edhe këtë që e bën ti e din Allahu Dhul Gjelal, e shef edhe e ndëgjon. E kush është i këtil, pa dyshim se Allahun ka me pas shëqruës të vetin, ka me pas atë që i përgjigjet lutjeve të ti, atë që ka me mbrojt nga gjo e keqe që mund t'i ndodhë ati, atë që ka me shëshru atë njëri dhejnë momentin aj që ka me dhonë amanitin Allahu Dhul Gjelal, e t'ja jep pozitat e larta të Firdausit. Kështu, pra, e shëqaron Imam Kurtubi, rahimullahu ta'ala, këtë pjesë të hadithit. Dhe,
Normalisht se ulemat të dhikri kër flasin për mendja Allahu Dhuxhelal të regojnë se dhe thëjnë unë jam me te si pas asaj që sunon nga përmendje e ti ndajmeje. Dhe thëtë nëse përmend vetëm me gju, apo vetëm me zemër, apo me dyjat. Dhe normalisht përmendja ma e mirë është përmendja me zemër dhe me gju, dhe përmendja ma e madhe se kjo është me vepra, si zbatimin e urnave ti dhe largimin për ndalesave të tia. Dhe ajë që dhe më dhonë, kështu e përmendja Allahu Dhuxhelal, atër pa dishim përmendja ti është e plotë, është edhe e saktë. Normalisht se ka edhe mësime dhe porosi tjera që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ngelen për mësimin e arshëm duke lutur Allahun Dhuxhelat në emrin e dobishme dhe veprat mira, në epsigjet në fjalë dhe vepra dhe ashtu sikur se na ka tubuar në këtë xhami, për mësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam jannat al-firdaus, wallahu ta'ala alim sallallahu ala muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.